Strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Durrës në bashkëpunim me komisariatet e policisë Durrës, Shijag dhe Kruj në kuadër të planit operacional mbar kombëtar të koduar Fiet kanë organizuar punën për evidentimin dhe çmontimin e kamerave në qytet, identifikimin e pronarëve të tyre, si dhe dokumentimin e plot ligjor të qëllimit të përdorimit gjatë fazës së 4 të këtij plani operacional në Durrës në lagje me numër 6 dhe 17 janë çmontuar 11 kamera dhe janë në hetim shtetasit me iniciale DK. PD aktualisht i shpallu në kërkim për një vepër tjetër penale. Plani operacional mësohet se ka vijuar në Shijak dhe nga kontrolli ushtruar nga qendrat urbane të kësaj bashkie, u çmontua dhe sekuestruan 18 kamera të vendosur në lagjen e Keçeve, lagjen popullore, Kodër Suk dhe Partizani. Në veprim të hetimeve janë vendosur nën hetim disa persona. Gjithashtu, plan operacioni Fiet ka vijuar Kruj dhe Nikël, ku janë çmontuar dhe atje 18 kamera të tjera. Vijon puna hetimore për identifikimin dhe procedimin penal të shtetasve që ka vendosur në mënyrë të kundralishme këto kamera.